Po mund po të në kombo mbra njerë që vritë në kombo. E di që roli ti me boti, vetë të më rëllë e budalës. A ty s'ta mërë do? Jo, ata e bëm ty, ata e bëm ty, jo unë asë nuk në bëm. Në njësh, ato që din me bëm ty, me bëm shu si ku s'kupton, si ku s'shef, si ku shu. Ato e bëm ty, jo unë. Jo, unë së bëjo me. Ata që e tu faktikisht, e ke për vete, kështu anë gjithmonë. Jo, e ke ti, unë s'bëj njeri më të të vete. Ti bëm si budal, jo unë nuk bëj i zgjut, unë së bëj kur vetëm si a rriti vetës te me vlera para dikuj, të rrisë jesh më kom tohë. Para dikuj, më në të i bëm tjetë në të të rrisë vetës te me vlera, ti. Rrisë jesh të aman... Së shë nevoja me rritë, më duhet të vlerësosh vetën, në shumë. Unë e vlerësoj vetën, ama nuk shes mendje, nuk bëm si ti, mendje malë, ashtë të gjonës. Unë si kam për vete, rrisë jesh të aman që i duhet. Që shpijet, tojnë të amen. Nuk ka njeri më një mësë më ashtruset. Si? Ti e mashtru si më i rafinuar të. Ti e mashtru, unë si jam mashtru. Ti e mashtru, unë ku rrethem rrejta. No, s'ko mashtru të. Rrethem rrejta. Qa ko mashtru ti? Ti? Ha. Qa? A i fesi rrejnave tuja është shumë rrejnë ka të është qa? A si gjon s'ko mashtru, shtu që e kësot sa ta? A si gjon ti? Cot. I veç djena ke rrejtë pëzjeshe. Jo 6 vjetë, jo 8 vjetë. Jo poste një anarë 2018, s'ko të fare, në lidja 3 milionë... Po në marë se s'tregoj, se ti talësh me këto gjona dhe nuk tregoj. Ti trësh ma veti. Se s'ka mardhë unë e këtu mu më talë ti mu me gjërat e një. Jo, zotri, jo, haroje. Si tash unë e me ditë për dikëm, me fënë kështu edhe me talë. Jo, re, se s'jam... Se që të talë? Se uli unë e vetën në atë livoj më talë me jetën e dikuj. Po i, ro, i. Se e bën viktimën, për qënë? Po nuk e luj viktimën, po është si fakt. Nuk më interesën mu kamra, ty të interesën. Ashtë fakt. Që ti më ditë dhe shka, ki qef, mi godit atë edhe më talë, më fatkecimin e dikuj. Unë e si jam së dësumë. I di fatë mirë një dërën e ti personale, se kam përmërë në sierë. I di klevisit sekrete nga jeta personale, se kam përgu, se kam përdoj në sierë. Vlorës mu, për i lafëve tjeva, qa si di, si kom hapë në herë kur. O, te... Ase kom thonë kur, ase kom përdoj kur. Mosu shiti mirë, se si e... Në thonë, sa na e gjamër, bura, të dy gërë, sa nëse kam veshon, kanë gjithë ka dy gërë. Kanë shumitë, të manë, gjithë. Kësho vje, thot, i bje jetë. Këtë se këtë ka fatë njëri më nërë, ja, e thot vetë përshë. Ska dy gra, rrenë fatë njëri. Ka më dy gra, një e ka në Londër, një e ka në Shqipëri. Po, po. Një në Amerike, një në Zvicërë. Sekreti qëjrës, të afeve të atëmë? Apo mos të afeve? Lenës, po e afeve. A marove? A që nga bëjmë mision? Apo të afeve që? A thoja, po fanë gjithë thoja. A thoja shumë temën? Thoja. Qela ka i qunë në Tokio të Japonisë, që i quëtë Qingson. Qingson Qela. Po. Qela. Pa ishë në karateke ka qenë boxë. Qa po talësh me istojnë e këti të qitë? Sa vjetë qarë është qunë jetë? I minutë, qa po talësh me istojnë e qitë? O qelë, sa vjetë i ka djani? Nuk është e vërtet kjo që po thonë. Që është e vërtet, po talësh me istojnë e qitë? Jo, nuk po talësh. Unë tregojtë një sekretin atë ti qeshë me të Po së është e vërtet, nuk është e vërtet. Po kemi fajn e që të regojmë të sekrete, më mërë. Mos si së të vjenë turë, po. Turë pëty, si nuk të vjenë turë, po. Turë pëty, turë pëty të vijë. Turë të të vijë për këtë që të marë, të marë. Sa po të regojë tjetëri një sekret të regojë ma unë, si shok që e kam. Kja është gënjeshtër e madhe. Qa e ti racist, more, sa të gjove që është nga Japonia, që unë ati fillon duke u talur, si të vjenë turë. Ta përshe këtu aktron, se unë dalaj. Turpi poshtër. Jo, turp ti. Ty do të më ta kërë për veprimet për sjellje të tua. Gjozë të rinjerë shife vetën pas shyre, edhe pas taj hajde të. Po qele, pëse se shonë me në batë, amë rove punë. Njerë, fare mirë, e pas taj e atë unë. Okej. Unë shumë sinqerë kam. Pastro vetën, në kuptimin... Nuk rejë, si kune e. Shife vetën njerë, pastën. Gjove valonin aty, qove i bone video. Mi që s'denoncoj, po ashoj do t'i shenjë një bukës. Po qa dua ty kjo, qa dua ty? E kom bërë skenar për më hi eno, këto pik, qa dua t'ashti? Se s'lu do t'pa eno, se i marrum. Po unë e luj. Se s'lu që do t'pa eno, pa? A i kjaj, a jam unë akoma... S'lu që do t'pa Emiliano, më pone planë Emiliano, mos më nomino.
Je lektar i dopt. Po jam po tash ti kam të drejtën un me bën këtu plane se loj jam normal që më lejon me bën këto gjona. Jo, lektar i dopt e keni vënë. Po lektar, po ti je lektar i dopt se ti bën plane me çelën mbrapa Jarganoj. Po s'kam të vënë anjëtin. Po thash ka thoshën. Ja tregon ti.